Elvis Pupa reagon për herë të parë për akuzat mbi shtëpinë e Barit ndodhem në Tiranë. Aktori i njohur i humorit Elvis Pupa ka reaguar pasi mediat e Australisë raportuan se ai dhe bashkëshortja e tij Belina Pupa kishin ngritur një shtëpi bari, ja dhe reagimi plot. Të dashur miq, rindjekës dhe bashkëpunëtor, jam i detyruar të reagoj pas disa lajmeve të pavërteta dhe keqdashëse që po qarkullojnë në media, sipas të cilave unë Gjoja jam aratisur dhe ndodhem në kërkim. Dua të bëj shumë të qartë, prej më shumë se një muaj ndodhem në Tiranë, ku po zhvilloj angazhime të rregullta profesionale të planifikuara në Shqipëri dhe më gjerë në Europë. Çdo përpjekje për ta paraqitur këtë situatë ndryshe është një manipulim i pastër informacionit, një keq interpretim i qëllimshëm që synon të bëj lajm aty ku nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Sa i përket bashkëshortes time Belina, po vazhdon aktivitetin e saj profesional dhe është plotësisht e lirë. E gjithë situata që po trajtohet aktualisht është pjesë e një procesi ligjor që është ende në zhvillim dhe siç është shprehur edhe ajo vetë, i takon drejtësisë të flasë fundit. Fatkeqësisht kemi parë një keq përdorim të rënd të lajmit me qëllim sensacionalizmi dhe klikimesh, ku deformimi ka marrë vendin e të vërtetës. Jetët tona janë publike, por kjo nuk i jep askujt të drejtën të abuzojë me dinjitetin e njerëzve. Jeta vazhdon normalisht me punën dhe përgjegjësitë tona të përditshme. Ne do ta përballojmë çdo situatë me qetësi, transparencë dhe respekt për të vërtetën.